dhe ata 1 milion që ju i përmendi shpesh, e din mirë sepse ju ka ta ndisën në Derexhen ku ju ka ta ndisën. Dhe për sa kohë ju nuk do të tregoni që e keni marrë mesazhin, keni reflektuar mbi mesazh dhe jeni diçka tjetër, unë them që nuk do të votojmë. Po kjo nuk është shqetësimi. Nuk është shqetësimi im as rivotimi. Dhe as rizgjedhja ime si kryeministër në 2017. Nëse do të ndodhin këto, unë jam ndër ata që besoj se ja vlen të ndodhin vetëm kur meritohen. Dhe për t'i merituar, ndryshe nga ju, unë besoj që kush e ka këtë përgjegjësi duhet bëj gjën e drejtë. Jo atë gjën fshatshme. Pra, nëse Shqipëria për shkakun tuaj ishte i vetmi vend ku europianët, qytetarët europianë të vendit vidhnin haptazi dritat, nuk duhet ishte më kështu. Nëse kjo do kushtonte karigen, po pastaj. Rëndësi ka që kjo ka ndryshuar dhe është një çështje e kryer sot. Ata 300 e kusur mijë që deri dje mendonin që la dolce vita me specin djeks mbrapa do vazhdonte sa ta kishin jetën dhe speci nuk do vinte kurr, nuk do kthehen më prap aty ku ishin. Pra është bërë një hap shumë i rëndësishëm. Ne nuk jemi monarki dhe askush nuk shpreson dhe beson themun që mund të ri në pushtet perpetum. Edhe njëri që shpresonte mund të kishte ikur me shumë më tepër nder, mund të kishte bërë shumë më tepër gjëra me atë pushtet që kishte, iku siç Zoti mos ia dhënë kujt që t'iki, dhe prandaj vjen vërdall sot e gjithë ditën në vend që të bëj një punë të mirë, t'i tregoj nipave mbesa prallë, vazhdo t'i tregoj shqiptarëve prallën e vet. Ja t'ju jap një shembull tjetër, sepse nuk mjafton të thoni ju afera dhe afera t'i dhe vërtet. Nuk mjafton të thoni ju vjede dhe vjede dhe vërtet. Dhe jam i bindur që ju thoni të vërtetën. Kur thoni që nëse disa prej jush do të dilnin të akuzuar nga drejtësia për çështjen e Çezit, ju do të ishit i gatshëm të dënonit moralisht. Jam i bindur për këtë. Sepse s'keni arsye pse mos ta bëni, dhe për më tepër çdo gjë mund të them për ju, po jo që keni duart pis. S'mund ta them dot. Po ja një shembull. Jo më larg se 2 ditë, 3 ditë. Doli dhe profesori, ku e lart, profesor, se ishte edhe ti atje. Doli profesori, e filloi. Do t'i tregojmë shqiptarve se si parat që paguajnë për OSHE-n i marrin deputetët me tender. Nëse do t'ishte vërtet, ti i sigurt që do isha unë këtu, që do ju falenderoja dhe do veproja. Po a është e vërtet? Akuzoni kandidatin e Partisë Socialiste, Aleancës tonë, për Bashkim Kamës. Kompania që ka fituar me tender në kompaninë e shpërndarjes energjisë të drejtën për një shërbim sigurie në vitin 2009. Në vitin 2009. Por në 2009 është aty që nga 2009. Dhe sot nuk ka një kontratë të re
Po ka vetëm një shtesë kontratë ligjore, pasi po kryen procedurat e ankimimit të palëve të tjera. Tani, çfarë bën ju? Çfarë bën ju? Kaq keq ka mbetur ky vend i mbushur me kaq shumë probleme, ku 1 milion njerëz janë zhgënjur që ju të gjeni punë dhe të bëni opozitën. Jo për na ndihmuar ne, pavarësisht se indirekt do na ndihmoni dhe ne. Po për të thënë shqiptarëve, ka dhe një mënyrë tjetër. Po kush është mënyra tjetër? Kush është mënyra tjetër? Çfarë i propozoni ju shqiptarëve? Kush është rruga juaj? Ajo është rruga juaj. Që të spekuloni në mënyrë banale dhe barbare me emra njerëzish. A thua se janë dëshmorë luftës? Viktima. Edhe thoni, vdiq filani, që parat t'i marri filani. Po, kjo është primitive. Kjo është alpine, si në kohën kur në Alpes kishte shkuar jo elektrifikimi, po as gjua. Dhe nuk ishte bërë akoma ndarja e kalimit majmunit njeri. Vetëm në atë kohë mund imagjinosh një gjë të tilla. Ju i bëni sot, mes Europës, një parti që lindi si partia e Europës dhe Europianëve këtu në Shqipëri dhe ka të ndisur në një qetë fshati që i gjimon bishtit vetë. Doni të kapni bishtin tuaj, vazhdoni gjimojni, aty do ngjelit, mbas bishtit. Kompania tjetër, Pamela, kompania e zotruar, thot, nga pjeni dhe profesor. Iku profesor. Ku është? Iku farë. Ajde mu. Pjeni Ndreu. 320 milion lek për ruajtje fizike. Kontratë 2009. Kontratë 2009. Dhe i vën emrin kompania Pjeni Ndreu. Ajo ka mbi emrin e Pjeni Ndreu. Po dhe në qovë, nuk ka rëndësi. Ore, po ju them, janë gjinjeshtra banale. Lutem. Edhe rasti i kësaj kompanie, se sishe se nga qëndenje gjatë atje i re. Profesor, lutem, ta mbaroj, me respekt, pastaj, vazhdo. O, profesor, do më dëgjosh mua tani, apo? Mosum kohë atje, s'ke shë dëgjohë në ti. Dakor, pra, të mbaroj. Edhe unë, po flasë, mbi atë që flasin letrat. Po më përgjigjë ku në mbaroj unë, pra. Më përgjigjë ku në mbaroj unë. Tani me që po fletë me ju, po flasë dhe me ju, ndërko që ne kemi dhe konfidencë, si flasë një vitet me ti. Ku në mbaroj unë, ju flisti. Konfidencë profesionale, pra, unë mësoj nga ju. Po tani, të lutem, se e profesor, nuk mund dalësh ti të bësh punë e këtij, lëre ta bëj këtë. Si deti po punë e këtij? Ky njeri pa shkollë. Vazhdoni me Sadri Abazi. Po Sadri Abazi ku e gjetë? Ku e gjetë Sadri Abazi? Dhe tani, në qovë se e keme teze në Sadri Abazit, thuaje. Tani, edhe jërë tjetë përëthëm. Më falë. Profesor, të lutëm. Zotis Pao, ju lutëm, mos në nërpresti. Të lutëm, mos në nërpresti. Po, mimo, unë mu më fërdi. Këtë drejta kërkosh fjallëm, se unë, unë nuk i ditë gjitha. Unë nuk i di të gjitha. Problemi është që ti nuk di ato që di. Se ti kanë thënë tjerët. E ti të li lexon. Dhe li lexon atje, thonë dil tani, kush e ka radhën sot për të bërë atë ngrënjen, del ti atje. Tashi, po të them, nuk ekziston një kompani e tillë. Ska. Dhe duke referuar vlerës, cilës ju referoni, rezulton që kompania në fjalë
është kompani e krijuar në Kosovë, me pronar, Valon dhe Imer Ademin. Tani, jo, unë po të flasë me letra. Dhe e fundit fare. Referuar prapë para fortit. Me të njëjtën monedhë, ju siguroj edhe unë ju, që në rast se ju do bëheni instrument për të luftuar korrupsionin dhe do zbuloni apo do jepni indikacione të besueshme për çështje që i quani afera, të jeni të sigurt që unë dhe ne do veprojmë njëherë. E kam thënë ditën e parë, e kam thënë vazhdim e procesit sot, asnjëri nga ministrat e kësaj qeverie nuk ka imunitet, as imunitet parlamentar, as imunitet politik. Dhe për çdo çështje reale, jo për çështjet që i thoni ju çështje, ku do të ketë implikime me drejtsinë, do çohen nga ai vend dhe do shkojnë të sqarohen me drejtsinë. Nuk do rrin aty. Po që ju thoni kompania e Ilir Beqës dhe ta konsideroni këtë çështje, kjo është qesharake. Dhe me që folëm për teze, për halla, për daja, po ju me, unë e kuptoj pse qeshni. Qeshni sepse ju i bëni vetë këto, i keni bërë vetë, dhe kujtoni se i bëjnë të gjithë si ju. Ju i keni bërë vetë, se mua nuk më shkon mendja që një kompanie ku, po themi profesori, marrë një shembull, ka qenë aksioner, dhe ku aksionet ja ka shitur bashk aksionerve, vazhdoj të konsiderohet tani kompania e profesorit. S'mua s'më shkon mendja. Ju e pse ju shkon mendja? Sepse jeni tillë. Ju shkon mendja sepse i keni bërë këto punë. Edhe ajo që thua, tezet, hallat, dajat, i keni bërë. Keni përfshirë lloj-lloj hallash e lloj-lloj xhallarësh në këto historia. Ndërkohë që në rastin konkret, i akuzuar juaj nuk ka përfshirë asnjë teze, asnjë hallë, asnjë, ka shitur normalisht aksionet që ka pasur të një sipërmarrje legjitime tek bashk aksioneri dhe kaq. Dhe kaq. Dhe i thoni vetes dhe partijet dja, i thoni vetes dhe dja. Ne kemi bërë opozit për një kohë gjatë. Por asnjëherë nuk jemi marrë me emra si përmarsish. Nuk jemi marrë. Pse? Sepse bindja ime dhe jona është si përmarsit nuk janë të detyruar të ruajnë interesin publik. Atë është detyruar të ruaj shteti. Dhe nëse ka si përmarës që përfitojnë në mënyrë të padrejt, është përgjegjës shteti dhe janë përgjegjës e institucionet, nuk janë përgjegjës sipërmarrësit. Juve keni futur sipërmarrësit në atë listën e banaliteteve tuaja dhe dëgjova profesorin bëte i llogari dje që bëte i llogari rekonstruksionesh të godinës. Tani, si mund flisni ju? Këtë kompaninë e shpërndarjes energjisë, kompania më e madhe shqiptare, mirë që e zhytët dhe e latë rrugve, zhele, po paguani qira 300 e disa 10 mijëra euro qira për të mbajtur kompaninë të ndarë në dy pallate. Në pallate. Një kompani që në çdo vend rajonit shkosh është simbol i kompanive publike, ose ku janë private, dhe ka godinën e vetë. Juve kompaninë e latë në dy pallate, ushqimore sipër, tatuazh tek thesa, dhe shërbimin e klientit në parkimin nëntoksor. Tani,
kërkojnë lëver ju. Që ju s'keni asnjë raport me të bukurën, që juve s'u bën mbështyrje pislëku, që juve ju duken mirë gjërat dhe nuk duhet fajsoni. Se juve keni një raport me pislëkun që është organik, nuk e keni problem dhe nuk ju bën mbështypje. Kur thot tjetri ore, po si mund të rrish në majtë të këtij plehu, juve ju duket plehu si tribun. Dhe profesor, ajo që do bëjmë ne është do bëjmë një investim. Do bëjmë një investim, jo, me këtë që po bëjmë, Dhe do të çoj ty personalisht të detyrohem të çoj projektin që ti masësh mirë ato metrat katrorë, ato kostot, se nuk bëhet fjalë për të suvatuar atë ngrehinën atje. Nuk bëjmë ne nga ato. Siç i bënit ju, siç kemi bërë shkolla, dhe tani u bie suvaja gjithave, bëhet fjalë për një godinë, që do të jetë një godinë model, qoftë nga një pamje arkitektonike, qoftë nga një pamje funksionale, dhe që në afat gjatë do t'i kursej shtetit. Se ne, qenurit në qeveri, ndryshe nga ju, nuk e mendojmë sa t'jemi ne pastaj të bëhet qameti. E japim me qera 300.000 euro. Punë e madhe shumë. Kush t'vi mbrapa, le të paguaj. Kështu që kur ju të bëni gati për të ardhur në qeveri kur do vini, ky investim do të jetë kryer dhe s'do keni më nevojë të paguani qera për atë kompani. Është shumë e thjeshtë. Dhe është godin rekonstruksion plus e re, ku shërbimi ndaj klientit do të jetë model si çdo vend europian për një kompani që do ta bëjmë kompani europiane në të gjitha aspektet. Dhe ajo është eja që ju lat kështu, unë ju siguroj se në harkun e 5 viteve do të jetë një kompani që do të dali në treg. Do bëj sinergji me kompani tjera siç bën gjithë bota. Ju merreni me akuza. Dhe sinqerisht, nuk jemi ne perfekt. Jemi larg si perfekt. Shqipëria është mbushur me probleme. Gjeni punë opozitës. Keni lënë Shqipërinë pa opozitë. E keni kthyer opozitën në një kafene fshati ku dil çdo mëngjes del njëri te dera kafenes, të gjithë sigurinë të dehur brenda, dilni dhe vilni te dera dhe futeni prapë në kafene. Çfarë bëni kështu? Lutem, gjeni punë opozitës. Josefin, mos folë si banakeria e kafenes fshatit. Lutem, siguria në banak, me duart shu, edhe i flet atyre që hynë kafene pa leje. Se kjo është kafeneja juaj, kjo është kuvendi Shqipërisë. E ka i fjarë, në bastajt i ullu. Po, atere...